Në Shqipëri, me kushtetut, e dim gjithë që pushtetet janë ndara, ekzekutivi, legislativi dhe gjyqësori. Por, për t'i vënë kokë muhabetit që tha zoti Beqira që nuk i heq asnjë presje, po nuk i vuri kokën dhe se them me dashamirësi. Koka është kjo. Reforma në drejtësi ka qenë një reform e pamenduar dhe jo larkpamëse. Mund të ketë qenë me një produkt që vërtet ka pas nevojë drejtësia shqiptare të reformatojë, por dhe ajo drejtësi ishe zhytur nga kjo politikë dhe nga korrupsioni dhe nga politizimi asaj drejtësie, por gjithë pasojat që po vinë tani dhe gjoja për këtë me demek hartën e regjysore, është komplet pasoja e miopisë dhe mospatjes larkpamësie atyre që hartuan reformën drejtësi. Kolapsi që ka hyrë tani drejtësia, gjoja me mangësirat e gjyqtarëve, është komplet pasojë e autorëve të asaj reforme dhe nuk ka pse shqiptarët të paguajnë sërish kusuret e kësaj klase politike, e cila po të shikosh përdor hile dhe stër korridore, stër intriga që të kamufloj pikërisht dështimin e reformës drejtësi në larkpamësi. Ata kanë arritur të lënë gati të gjitha gjykatat e rrethëve me shumë pak gjyqtar. Tani kanë bllokuar ecjen e KPK-s për procedimin ndaj gjyqtarëve. Në raste më përpara bëheshin nga 2 vettinge në ditë për gjyqtarët dhe prokurorët, tani e kanë ulur me dashje ritmin dhe po e bëjnë nga 1 deri në 2 gjyqtarë në javë, sepse e kuptojnë që e futën një kolaps sistemin e drejtësisë pa menduar rrugëzidhje dhe pa menduar në radhë të parë interesin e qytetarëve.